Mbrëmjen e së shtunës në bregun e detit përgjatë shëtitores Taulantia është gjetur një trup i pajetë i cili dyshohet se është mbytur. Sipas njoftimit zyrtar të policisë në datën 26/6 në orën 19:40 në lagjë numër 1 të Durrësit, në breg të detit është gjetur i mbytur një shtetas ende i paidentifikuar. Trupi i pajetë është konstatuar nga dy efektiv të policisë bashkiake, ndërsa ata që po shëtisnin në shëtitorin Taulantia janë bërë dëshmitar të ngjarjes së rëndë. Nga informacionet paraprake, dyshohet se personi është mbytur dhe janë dallgët ato të cilat e kanë nxjerrë në breg mbrëmjen e së shtunës, ndërsa nuk dihet ende identiteti i viktimës. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin e personit.